Arkëtimi detyrimeve OSHE bën kërkesën e papritur ndaj shërbimit përmbarimor. Operatori shpërndarjes energjisë elektrike po kërkon mbështetje nga përmbaruesit për arkëtimin e detyrimeve përmes një njoftimi të publikuar në faqen zyrtare OSHE Group, së bashku me tre shoqëritë e kontrolluara që janë operatori sistemit shpërndarjes, furnizuesi shërbimit universal dhe furnizuesi tregu të lirë. Bëjnë me dije se mundësia bashkëpunimit kërkohet me çdo shërbim përmbarimor me qëllim arkëtimin e detyrimeve përmes ekzekutimit të detyrueshëm të titujve ekzekutiv, sikurse janë faturat e energjisë elektrike. OSHE e prezantoi pak ditë më parë skemat e reja lehtësuese në barrën e faturat papaguara të energjisë elektrike për klientët tanë dhe jo familjar, buxhetor ose jo buxhetor. Këto skema të ashtu quajtura akt marrëveshje ofrojnë lehtësinë financiare dhe theksojnë përkushtimin ton ndaj përgjegjësisë sociale, mirëqenies së klientëve, familjar dhe komunitetit biznesit. Gjatë vitit 2024 do të aplikohen akt marrëveshjet për shlyerjen me këste të faturave të energjisë të papaguara deri në 31 dhjetor 2022, si mbështetjen për prapambetjen në pagesat e kohrave të vështira gjatë dhe pas pandemisë. Këta klient duhet të kenë mbyllur ndërkohë detyrimet e krijuara gjatë vitit 2023 dhe në vazhdim, të cilat duhet të jenë likuiduar për paralidhjes së akt marrëveshjes së shlyerjes së debisë mes klientit dhe kompanisë OSHE për periudhat e ershme. Në skemat e akt marrëveshjeve që do të zbatohen gjatë këtij viti, do të përfshihen gjithashtu edhe detyrimet e papaguara nga fatura dëmi ekonomik, fatura sistemuese, fatura testimaci, fatura korrektive që i përkasin vitit 2023 në vazhdim. Më konkretisht, klientët familjarë që trajtojnë mendime ekonomike, pensionistët krye familjarë ose klientët me status veçantë mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me këste fikse mujore, 1.200 lekë. Klientët e tjerë familjarë mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me këste fikse mujore, 2.800 lekë. Klientët jo familjar, buxhetor dhe jo buxhetor mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me këstet përcaktuara në bazë të vlerës së debisë.